Tani atje në zyrën tënde flet, çfarë ju flet? Simbas rastit, kur më vjen anglez i flas anglisht, kur më vjen Se ti ke marruar ti diplomat për anglisht. Kur më vjen minoritari i flas greqisht, kur më vjen tjetri që flet i flas shqip, i flas çdo lloj gjuhë flas. Atëre kur nxesh, ç'a të vjen kështu? Si të vjen? Kam përballë. Jo, kur ja vetëm se kur nxesh në greqisht apo shqip? I kam të dyja gjuhët një lloj. Sinqerisht i kam të dyja gjuhët një lloj, nuk kam asnjë dallim. Nuk besoj se më dallon edhe kur flas, domethënë, nuk besoj se s'ke fare aksent. Aksenti nuk i kam një lloj. Mirë, kjo është edhe për shkak të kulturës tuaj. Okej. Është edhe për shkak të formimit tuaj gjeneral. Formimi, jeta ku e kam ndërtuar, kam qenë, domethënë, e kam mësuar shqipen shumë shpejt në krahasim me shokët e mi. Pse? Po se në Dropull nuk flitej. Po pra, flitej greqisht. Kur e mësuar shqipen? Unë e kam mësuar shpejt sepse kam pas mundësinë ta mësoj se motrat e mia ishin në Kuçov, shkoja shpesh atje, ja gjatë, mësova shqipen shpejt. Pastaj se në shkollën në Dropull ju e kishit në greqisht. Arsimimi pastaj dhe gjitha këto kuptohet. Ju diplomuat për anglisht. Nga 87 unë jam mjeksi. Më fal për mjeksi. Mjeksi. Dhe nga 87? 87 jam banor i Tiranës. Mirë, ti je Tiranës pastaj. E kuptoj. Foto tjetër. Bashkia. Tani, një pyetje kam unë. Kjo Godina është shumë e mirë, e rikonstruktuar. Po shumë e ngjeshur aty kur kaloj aty, është je dakord me mua? Unë jam plotësisht dakord. Ka nevojë për një frymarrje ka ju. Atëherë ne po ndërtojmë Godinën e re të Bashkisë. Po e ndërtoni Godinën? Po. Ka filluar ndërtimi i Godinës së re të Bashkisë me fondin e qeverisë shqiptare. Pra qeveria qendrore po ndërton në stadium, duke bërë edhe një parkim nën tokësor. Po. Sa katë nën tokë? Një katë nën tokë, diku tek 270 vende parkimi. Dhe ndërtohet Godina e re dhe këtë Godinë do ta bëjmë një qendër multifunksionare, do me thonë që do ketë brenda një pjesë e saj do t'jetë edhe muze, se ka qenë dikur muze. Po, dikur ka qenë muze. Muzeu i qytetit, i Bashkisë. Nuk e kam gjetur, e Bashkisë. Nuk e kam gjetur muze, unë e kam gjetur kështu siç është, por më kanë informuar që një pjesë e saj ka qenë muze dhe qëllimi im është që ta rikthejmë funksionin siç e ka pasur. Siç e ka pasur. Po. Po mirë, dhe i lajmë mirë se unë sa herë kaloj aty dhe mundësisht i ndryshojmë dhe pak ngjyrat. Nuk i përshtaten këto ngjyra i marës. Besoj, E zezë, Po tani. Po pse zezë? Bashki bregdetare nuk shkon kjo ngjyrë, shkon më tepër ngjyrat pastel. Kështu që do ta ndryshojmë dhe ngjyrën. Po mirë, këtu po e hiq foton unë tani. Hiq foto. Foto tjetër. Se unë do filloja me ato kritika. Tani, kjo është një lloj materiali informues dhe më bëri shumë përshtypje dhe prandaj e vendosa këtu. Këshilli bashkiak, 21 antar, 12 burra, 9 gra, 6 forca politike, kryetari Dimitër Kapaj, Mito Nika etj. Më bëri shumë përshtypje kjo. Si funksionon Këshilli bashkiak tani me gjithë ato turbulenca që ka kaluar kjo bashki tani, një mbledhje Këshillit bashkiak. Ka problemi që Po patjetër, ka debate, në përgjithësi janë debate konstruktive, ka në një moment që këshilltarët mund edhe të dalin të mbajnë paksa anën e politikës më shumë se interesat e komunitetit, por gjithsesi në përgjithësi e kemi gjetur gjuhën. Mund t'ju them që kanë bashkuar votat opozita me buxheti, një shembull po ju marr që është paksa vështirë të ndodhi në buxhet sepse gjithmonë vendimarrja është politike gjatë miratimit të buxhetit. Buxheti i vitit 2025 është miratuar me 21 vota. Do dhe opozita ka bashku votat me 100%. Dhe ndodh shpesh që kur bëhet fjalë për çështje në interes të komunitetit, ndodh shpesh, po, votojnë. Do dhe gjithë vëllëm, po pse i dhanë votat? Si e shpjegova ti? I bëre ti, ata apo? Jo, nuk është çështja i bëra unë, por i kam bërë interesat e komunitetit në përgjithësi, sepse buxheti është vjen gjithmonë në funksion të shërbimeve ndaj komunitetit, ndaj interesave të komunitetit, kështu që vetë ata janë të interesuar për ta bërë këtë gjë, sepse e kuptojnë që nuk mund votosh kundër një investimi i cili nuk bëhet për të majtët që më kanë votuar mua, por bëhet për gjithë komunitetin. Patjetër që ka pas raste që edhe kanë votuar dhe kundër, dhe unë ua kam thënë që kam bërë gabim që kanë votuar kundër, sepse
asnjëherë nuk kam pas qëllim gjatë investimeve që kemi planifikuar si bashki dhe që i kam miratuar Këshilli i Bashkisë, asnjëherë nuk kemi pas qëllim që të mbajmë anën e forcave politike që na mbështesin. Përkundrazi, gjithmonë kemi parë interesin e zonës, të komunitetit dhe të funksionit që ka vetë Himara, pra të turizmit. Foto tjetër? Fredi Beleri. Eurodeputet. Eurodeputet. Ke ko pa u takuar apo si? E kam takuar ditën e premte në kishën e Himarës gjatë epitafit. Kështu që u takuam në kishë. Vjen shpesh në Himar? Vjen. Të takon? Vjen. Në zyrë jo, po jemi takuar asnjë. Jo, në zyrë jo, nuk kemi takuar në zyrë. Tani, ky ishte armiku politik juaj. Po, si i ke marrë? Nuk e kam pas ndonjëherë ball për ball në zgjedhje Fredin, Belerin, patjetër që ai ka mbështetur kandidatin e forcës së tij politike, po që s'kam pas ndonjëherë probleme gjatë kësaj periudhe, përkundrazi jemi mirë kuptuar, qoftë edhe në distancë, për shumë çështje. Kjo më ka bërë përshtypje dhe prandaj vendosa foton e tij që ai që quhej armiku politik më i madh i Partisë Socialiste dhe juaj në kuptimin politik, jo personal, ai dhe jo vetëm ai, nuk ka asnjë akuzë kundër jush në këto 1 vit e 8 muaj. Po politikisht edhe mund të më akuzoj, por duhet gjesh një shkak, një arsye që të gjej dhe mbështetje akuza, apo jo. Pra në momentin që nuk ka një arsye, s'ka çfarë të akuzoj, sepse jo vetëm nga Beleri, por edhe nga të tjerët që janë pjesë e forcës tij politike, unë nuk kam parë ndonjë akuzë qëndësishme në këtë periudhë që unë drejtoj Bashkinë e Himarës. Kështu që duhet gjesh një shkak, pra që një akuzë kur e bën, sidomos një akuzë politike për kundërshtarin tënd politik, duhet të ketë një bazë dhe duhet të ketë mbështetje qoftë nga mbështetësit e tu, por të gjej mbështetje mundësisht edhe më gjerë se mbështetësit e tu. Tani një pyetje kam, ndërhyrjet e politikës greke edhe mbështetjet që i bënin Fredi Belerit kanë qenë publike, nuk është një gjë e panjohur. Ju si shikoni këto, sepse ne në Himar kemi parë që kanë ardhur ditën e zgjedhjeve, kanë ardhur deputet nga Greqia. Kanë ardhur, kanë ndjekur procesin zgjedhor, nuk është se kanë marrë pjesë në votim. Dhe as kanë marrë pjesë. Çfarë të votonin ato? Po jo, s'më kuptuat, kanë ardhur. Po normalisht kanë ardhur, s'ka asgjë të keqe. Unë s'e kam parë ndonjë. Unë edhe kur isha në Dropull, nuk më shqetëson as mua. Djoni pak. Edhe kur isha në Dropull, unë jam i vjetër, jam qenë 96 në politikë. Vinin pjesë e politikës greke, vinin në zgjedhje gjatë procesit zgjedhor për të monitoruar, por asnjëherë nuk ndikonin, në një farë mënyre mund të kenë ndodhur në Himar. Në rregull, edhe në Dropull flas në vitet e para kur unë kam qenë kandidat 96, 97, 2001, por më pas e kanë kuptuar që pak rëndësi ka se kujt i përket deputeti që zgjidhej, është i PS-s apo i PD-s, rëndësi ka që ai është Dropullit, me që unë isha besoj që janë shkuar, e kanë kuptuar dhe politika greke. Absolutisht, zoti Tavo ke shumë drejt. Kuptohet që dhe në Greqi ka forcat ndryshme politike, ka të majtat e djatha, ka pas rastin që të majtët moralisht më mbështesnin mua se unë isha i majtë, të djathët mbështesnin palën tjetër se ishte pjesës djathës. Pra, mendoj që nuk përbën ndonjë problem. Me këtë që thatë ju tregoni jo një lloj, po tregoni modernitet në bërjen e politikës, dhe jam shumë dakord te kjo. Ajo që mua më ka shqetësuar, po besoj edhe një pjesë e opinionit publik, është që ore po dakord vinë deputetët e Greqisë, vinë këtu dhe monitorojnë. Okej, sepse je me Komisi greke, ju Beleri tjetri, nuk ka fare problem. Dhe Shqipëria e ka lejuar këtë. Po si nuk lejon Greqia deputetët shqiptar të shkojnë larg qoftë në një Gucat, në një fshat, në një qytet tjetër dhe të jenë dhe ata të bëjnë të njëjtë gjë siç bëjnë deputetët. Unë kam bërë në Greqi. Deputet shqiptar kam qenë, në parlamentin shqiptar kam qenë në Greqi, kam bërë fushat. Patjetër kam bërë fushat. Në Greqi. Kur? Shumë vite.